Përshëndetje të dashur dhe teleshikues. Kështë nëna e ljë flokë? Se nuk e lëri. Au? Pa ku e kapemi? Pa ku e futem klapmi? O do t'i fus kolarin, për pritë se s'kepa gjo akoma një motra. Virgjesh dashnor këndru. Qështë apo sa timin e t'i gjasht? Unë gjasht i nërej veç dit në djelmi? Qëtja. Ari, zora gjithreqi, ha? S'kepa në jere? Motra! Shife ku shoshtë me! O sis në ndanë të katunartë, neve mi motra mënëmi! Vjen Erion Isaj dhe Besart Kalaku! Mbrëma, mbrëma! O, salsano! Dyshime rejësore! Ti e bërë baba dyherë, Erioni është bëri bukur më shumë se të kërë. Erioni, baba, dy herë. Më shumë të shduar. Vetëm ti sa le ke ngeli shumë tutë. Nuk e ti pëse e s'kam dyshuar fare. Marim në nga bukuria Salsanos, po. Në thoni që këta një që patë këto pamjet. Ju ka marrë mali për ato paruket, për ato veshje të aja shumë gjyrëshe. Për njëri tjetërin jo se shihemi shpesh. Po, që në kështë marrë mali për skenën e Portokallis, për Portokallin, pa tjetër se... Ka qenë guri pari themelit në gjithë karrierën tonë. A ka marrë mali për ato qizmet elastikut? Mua... Qizme. Qizme. Mua më ka marrë mali të shohë Bes Kallakun se si në çdo numër vritet dhe coptohet në skenë nga hiqi. Nga hiqi pari. Që që dorën këtu, kraun, shioni Bes Kallakun dhe Erioni Isaj. Te. Mirë mbrëma, shumë kënaqësi që kthehemi në këtë skenë që na rriti. Një Eduard Rokitje të fort për partnerin skenik prej 17 vjetësh, Bes Kallakun. Gjithashtu dhe një Eduard Rokitje për Zelenskin e Ersekës, Erion Isajin. Kemi vendosur të sjellim diçka të veçantë, kemi vendosur të sjellim përgjigjet e disa prej letrave që babagjyshi i vitit të ri ju ka dërguar figurave publike në Shqipëri. Babagjyshi i vitit të ri i shkruan stresit. I dashur stresi, të lutem, boll e dro dhe e pemën e vitit të ri, së është e gjashta brënda mujtë, nuk të sill më. Mos e ngatro me pemën. Baba Gjyshi vitit të ri i shkruan Lali Erit. I dashur Lali, më shpërndaj pak live në Facebook-un tënd se nuk në ndjek më kush, të përqafon Lali Baba Gjyshi. Okay. I shkruan Baba Gjyshi vitit të ri, i shkruan Taulant Ballës, ministri të brëndshëm. I dashur Taulant, kërkove ministrë të brëndshëm të bëra, të lutem, boll mi vure gjoba slitës dhe ma zbrit nga karotreci. Baba Gjyshi vitit ri i shkruan gazetarit Cim Peka. Life. Po, i dashur Cim, të lutem ma kse pasyrën që të nxjerr të bukur se më duhet, mbaj fjallën se më the do të ambash vetëm për një vit. Baba Gjyshi vitit ri i shkruan Grida Dumës. E dashur Grida, të lutem shkurtoje me një ditë emisionin se mi le elfët pa punë. Baba Gjyshi, edhe elfët i ka nga kamza, gjithë. Baba Gjyshi vitit ri i shkruan Flamur Nokës. I dashur Flamur, lere fare. Ty kocat të të themë se ti prap do bosh qa thot Berisha. Të shkuar a o birë, Baba Gjyshi. Baba Gjyshi i shkruan Lulzim Bashës. Lulzim. Luli. Lulush. O Luli. O që u pra? Që u se shkoj vonë. Wow, këthu jem kratë tjetër. Luli. Po zjohë o birë, zjohë, zjohë. Baba Gjyshi. Baba Gjyshi vitit të ri i shkruan Mandi të një shtullës. I dashur Mandi një shtullës. Sa lek të bo që ta bëjmë Sarilen kën Krishtlindjesh. Vetëm aman, valen e tropojës dhe të kuksit mos najluj, lejnë si që janë. Baba Gjyshi shkruan, të dashur Bora dhe Donaldi. Me tre herë është ajo, jo me 5, 6, 7, 8. Ajo tha po, në regu njemi, vazhdojnë tani. Baba Gjyshi, bol tash, hajde. Baba Gjyshi vitit të ri i shkruan Sali Berishës. I dashur Sali, e mora letrën tënde. Ma beso,
Unë nuk jam babagjyshi narkoshteti dhe i bler nga Noriega. Por ngjyra e kuqe ka qenë, është dhe do jetë simboli festave. Ma beso për kokë të babit babagjyshi. Babagjyshi viti 3 i shkruan Edi Ramës. I dashur Edi, të lutem, boll zgjidhje çështjet ndërkombëtare. Mendo pak edhe për Shqipërinë, po të pres për një podcast. Babagjyshi. Duke uruar festa të gëzuara për gjithë shqiptarët, kënaqësi e madhe që kthehemi çdo vit më të rritur në këtë skenë, qoftë portokallia e gjatë, faleminderit që na rrite. Faleminderit gjithëve. Gëzuar gjithë shqiptarëve, Zoti ju rujt dhe çfarë jemi sot, si unë, si Erjoni, jemi fal portokallis. Faleminderit.